Kryeministri Rama e paralajmëroi javën e kaluar, mazhoranca bën lëvizjen emergjente për shkarkimin e Metës. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, ka dalë mesditën e sotme në një konferencë thjeshtzakonshme, ku komunikon shtyrjen e afateve për punimin e komisionit hetimor të ngritur për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Këtë lëvizje e kishte paralajmëruar edhe Kryeministri Rama në seancën e jashtëzakonshme parlamentare të mbajtur javën e kaluar, në lidhje me emërimin e Marsida Xhaferllarit si antare e re e gjykatës kushtetuese. Ai kërkoi nga komisioni hetimor të shtonte në agjendën e tij dhe këto shkelje, të cilat sipas Ramës janë kryer nga presidenti Meta. Presidenti ka shkelur kushtetutën. Shkarkimi i Metës është domosdoshmëri. Me Xhaferllarin ka vepruar përtej kompetencës së tij dhe ka abuzuar me pushtetin që i ka dhënë kushtetuta. Kjo ka sjellë dhe pasoja të rënda për gjykatën kushtetuese. Marsida Xhaferllari ka marrë një mandat jashtë ligjit. Arta Vorpsi ka fituar në bazë të ligjit mandatin kushtetues. Në këtë rast presidenti po shkel ligjin, është shprehur Balla.